Me 14 nëntor, qytetarët e Drinasit do të drejtohen edhe njëherë kutive të votimit. Ata do të zgjedhin mes dy emrave për kryetar të komunës, Ramiz Ladrovcit të PDK-s dhe Driton Ajazit të DD-s. E në lidhje me rezultatin e zgjedhjeve që u mbajtën me 17 nëntor, qytetarët e Drinasit po dalin të jenë të kënaqur. A menon që është merituar me pan baletazh Ramiz Ladrovcit? Bol ka ne Ramiz Ladrovci. Duhet mi alëshu atina. Bol, kjo bol, mi shpia një ka ne, duhet mi alëshu atina, dhe ajo ma i mirë se Ladrovci. A prit një ndryshime në zgjedhjet e 14 nëntorit? Po presim në shtaj sholla, fito që aji... Kusho ma i zyuti? Kusho ma i zyuti? Bol e ka kullut. E kështu Drenasi gjithë janë kanë edhe Drenica këtë përgjësi me PDK-n. Ta shu po dani ndryshim? Valohi, unë jëmë kanë me PDK. Pasha zëvëtëm, për metë në kanë lëmë asë pëdekes, për në kanë tretë tërgë. Trohi lukë të se po gjithë. Po edhe, ti në kanë këtë luftë, ti në kanë këtë. Qa është vlovë mu ka vërë mu në luftë, janë një kënina, po kanë nërëshu më vëtë rajnë. Po i mirë rezultati që se fitonë, kë Ramizin e fitonë, së kanë këmë vërë. Mirë është, në kanë këtë. Po, qa me thonë, a menoni që është një rezultat real ku shkon balotazh Ramiz Ladrovci? Mendoj që është. Po edhe Ramiz Ladrovci ka punu mirë deri në sot. Çka pritni në zgjedhjet që kanë mbajtur pra balotazhi me 14 nëntor? Presim diçka më mirë me qenë. Po shpresoj që ka më qenë më mirë. Deri që tash mirë ka punu Ramizi. Nëse fito Ramizi, shpresoj që ka më qenë gjithmonë më mirë. Qysh e komentoni rezultatin e zgjedhjeve në komunën e Drenasit? Po, kjo vëndeti i qytetarë ashtu kanë. E kanë dhënë votën. A më ndonjë se ka qenë reali këto rezultate ku shkanë baletaj Ramiz Ladrovci? Po, s'po di unë tash rezultati po të regonë. Qka prit në nëzidhjet e 14 në tërët? Po, prisëm ma mirë, prisëm. Si gjithë qytetartë. Që që komentoni rezultati në zgjedhje në komunën e Drenasit? Në Allah, e s'ka kemi komentuje, ka penjonin për tjetët marrë në pëqaj. Se gjohë ma mirë s'ki pëqakullë. A menoni që është rezultati i duhur për komunën e Drenasit balotazhi? Balotazhi, ju. Sa balotazhi, ma mirë me fitu qaj si ka pasë dhe... Ma mirë me një që miru shkuë. Miru shkuë. E Ramizje... Ramizje... Ka punu mirë dhe... Mirë për shko punu. Nuk mirë në shumë me të unë, kum punu në arsim 44 jetë. Kam dhanë histori e geografi. Kështu që ju ko jashtë politika ka pak i përcilë shumë vështë, jashtë. Po ta që e ditë që Drenasi dhe Kreti Drenica, shumë e thonë, janë si bastioni për dëkës. A menon që është mundësia ta është me ndryshu qeverisë janë? Mërki, vëllohë edhe kja lidhja demokratike. Bajagi ka arritë sukseset mo, që ta është takua këtë kryetarin e lidhjes demokratike. Shumë djali i mirë është. Për juve si qytetar, a paraqen ne? Na jemi pensionera. Po mirë po shkon, mirë. Zakonisht gjithkund kjo është me 2-3 parti. Edhe këtu po qarkullojnë, po vendosin, po grumbullohen. Që shë komentoni rezultatet e zgjedhjeve në komunën e Drenasit? Shumë të mira. A prit në ndryshim? Qyshja, mara që s'prejshëm në ndryshim. Që i 10 vjetë jem të ishku në ndryshim. Në raundin e partë të mbajtur me 17 nëntor, Ramiz Ladrovci arriti të fitoj 45.62%, ndërsa kundër kandidati i tij, Driton Ajazi, ka siguruar 30.74% të votave.